Kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar festën e Partisë Socialiste për të sulmuar Albin Kurtin dhe kritikët e tij në Kosovë. PS feston 32 vjetorin e themelimit dhe Rama në fjalën e tij u ndal te propozimi për asociacionin, propozim që u refuzua nga Kosova. Rama sulmoi ash për ata që i dolën kundër duke deklaruar se duan të luajnë luftash. Ata që e kanë kundërshtuar pa ditur përmbajtjen si në Prishtinë e Beograd, duke thënë nuk duhet të dëgjojnë propozim nga Shqipëria u them dy gjëra. Së pari ata që flasin kështu jetojnë me komunizmin në kokë kur politika merrej me kush e tha dhe jo se çfarë tha. Vërtet ata vendosin për vetëm, por ky rajon nuk është i tyre, por edhe joni. Nëse atyre u vjen më përmbar të luajnë luftash një treçerek shekulli pasi lufta ka mbaruar, ndërkohë që asnjëra palë dhe tjetra nuk e hapin dot as luftë njëra tjetrës, por as të shtëna, sepse aty është NATO, aladve po usose durimi sepse duan paqen finale. Unë ju them jo që nuk jemi të interesuar për atë lloj luftash, por jemi kundër asaj lloj luftash të Rama. Ndërsa sa i takon marrëdhënies me Kurtin, Rama tha se të dy kanë qëllime të njëjta, por pranoi se rrugët e tyre janë gjithmonë e më të ndara për arritjen e këtij qëllimi. Qëllimi im dhe i kryeministrit të Kosovës është krejt i njëjtë, por rrugët për arritjen e atij qëllimi nuk i shohim njësoj, madje i gjithnjë e më ndryshe, sidomos kohët e fundit. Për mua kursi i përplasjes me aleatët tan është një aventurë pa kuptim për të gjithë kotësinë e vet, vijoi ai. Në fjalën e tij Rama u ndal edhe te zhvillimet në vend, ai cilsoi Metën dhe Berishën si hije të së shkuarës. Ndërkohë që arrestimet që po ndodhin në radhët e Partisë Socialiste, ai shiti si sukseset reformës në drejtësi, po ashtu nuk munguan dhe kritikat ndaj socialistëve. Sa i takon arrestimeve në Kamp Miroz, Rama tha se reforma në drejtësi për këtë qëllim u krijua. Sipas tij drejtësia është deti që Partia Socialiste vendosi të hynte përmes në këmbë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.